Java e 10-të a biznes superiore starton të shtunën me 3 takime, ndërsa 2 ndeshjet e tjera do të zhvillohen ditën e diel. Më konkretisht, ditën e shtunë do të luhet takimi ndërmjet skuadrës së Vllaznisë dhe ekipit të Erzenit. Por mendimin e regjisë ndjekim komplet tabelën, Kastrioti Bylis, Teuta Laçi, Egnatia Partizani dhe Tirana Kuksi do të zhvillohen ditën e diel. Ndërkohë ndjekim edhe klasifikimin për të kujtuar se në çfarë pozicionesh janë skuadrat pas javës së 9. Kështu në vendin e parë qëndron Partizani me 19 pikë, ndjek Erzeni 15 pikë, Tirana 15 pikë, Vllaznia e katërta me 14 pikë, Egnatia e pesta 12 pikë, Kuksi 11 pikë, Bylis 11 pikë, Kastrioti 10 pikë, Laçi 8 pikë dhe Teuta në fund me 7 pikë. Për të folur më tepër, për javën e 10 superiores, do të zhvillojmë një intervist me trajnerin e futbolit, Gentian Mezani. Gentian, përshëndetje. Përshëndetje. Java e 10 pritet me interes, sigurisht pas impenjimet që disa futbolist patën në ekipin kombëtar duke u grumbulluar për herë të parë nga trajneri reja. Për ta ka qenë një plus i madh, por gjithashtu duket sikur ka pasur pak kënaqësi te klubet për shkak se janë të lodhur. Fillimisht ju si e komentoni, do jetë pozitive apo negative ky grumbullim? Sigurisht që klubet kanë interesin e vetë dhe normalisht mund të mendojnë që do të jenë lojtarët e lodhur, sepse një ndeshje më tepër, por unë mendoj që është një ndeshje e u ka dhënë disi moral këtyre çunave dhe mendoj që nuk do të dihet fare, absolutisht mendoj që do jetë e kundërta. Absolutisht, ishte Josan fakti cili ka ndeshje të rëndësishme me skuadrën e Erzenit dhe në premier, unë poshtëm pikërish nga kundërshtar, tha se nuk ka më surprizë dhe duhet shumë impenjim në fush për të marrë fitoren. Ju si e shikoni këtë sfidë? Sigurisht që do të jetë një sfidë impenjative për Vllaznin, sepse normalisht Erzeni është një skuadër që po vendos në vështirësi të gjitha skuadrat dhe mendoj që është më merit aty ku është, kështu që është e drejtë ajo që ka thënë trajneri Josa dhe pa diskutim që e ka analizuar mjaft mirë ndeshjen. Erzeni, skuadrën e Erzenit. Po, duke u ndalur pak tek në tërësi, tek grupi i Vllaznisë, sigurisht klasifikimi i tregon që janë shumë afër me vendin e parë, megjithatë duket sikur nuk ka pasur atë vazhdimsinë. Ju nga jashtë si e keni parë, çfarë i mungon kësaj Vllaznie? Në kësaj Vllaznie mbi të gjitha i mungon Latifi, sepse normalisht është një forcë e shtuar aty dhe pa diskutim që është një lojtar me shumë eksperiencë dhe që do të bënte mjaft mirë te Vllaznia, po nëse do të ishte. Mendoj që Vllaznia ka vuajtur disi dhe dëmtime, ato Hoxha ka qenë një lojtar që nuk është më ai lojtari i vitit kaluar, pra ka qenë disi edhe prandaj mendoj që Vllaznia ka pasur këto oscilacione, sepse Vllaznia mendoj që këtë vit është ndërtuar ose objektivin ka pasur fikimin e kampionatit, kështu që mendoj që kjo do jetë oscilacionet, mendoj që kanë ardhur nga dëmtimet e lojtarëve dhe kjo është arsye madhore mendoj. Duke më ndalur pak edhe një koment për Laçin me Teutën, ju e njini mirë këtë skuadrë pasi e keni drejtuar në të kaluar në superiore. Me gjitha të janë në i pozicion të e për të vështirë në klasifikim së bashku me Teutën. Qëfar nuk ka shkuar për ta në fazën e parë? Laçi e ka filluar këto vite dhe fundit e ka filluar gjithmonë keq. Vetëm një gjë ka qenë që është zgjatur, këto vite zgjatur disi më tepër. Por këto dy fitore që kanë marrë tashmë, unë mendoj që janë pozitive për skuadrën. Më mirë e njohin skuadrën vetë trajneri, drejtuesit që janë aty, por mendoj që nuk është më ajo skuadra agresive që ka qenë vitet e kaluar dhe i duhet pak kohë akoma mendoj unë për të arritur, sepse ka dhe shumë lojtarë të dëmtuar mesa kam në DNI dhe i duhet dhe pak kohë akoma që t'i vinë gjithë lojtarët për të arritur dhe pak cilësin mendoj. Ndërkohë ndalemi pak edhe tek Bylis, i cili ka në drejtim një emërish futbollist i ekipit kombëtar, Arjan Bellaj, ka pasur performanca pozitive, është në pozita komode në klasifikim. Si e shikoni këtë ekip? Është një skuadër që janë dikut e 3 vjetë që luajnë bashkë me disa rinovime e këtë vitë, por është një skuadër që ka stabilitet, ka ekuilibër, është një skuadër agresive, është një skuadër që luajnë futbol të bukur, pra është një skuadër mendoj që meriton të jetë aty ku është. Rruga është e gjatë, pa diskutim, duhet jenë dhe pa diskutim që do të jenë, sepse duke njohur dhe presidentin Kaplani, mendoj që janë realiste, njohin mirë kampionatin shqiptar dhe do të jenë me këmbë në tokë edhe për vazhdimsinë.
Një tjetër ndeshje interesante, kryesfida e kësaj jave mund të quhet dhe Tirana me Kuksin, për shkak të rivalitetit që kanë pasur në vitet e fundit. Parashikimi i prognozës juaj për këtë supersfidë. Mendoj që do të jetë një ndeshje interesante me të vërtetë, sepse dyja skuadra vijnë nga humbjet dhe nuk u lejohet, nuk do të tolerojnë absolutisht. Mendoj të jetë një sfidë e luftuar. Mendoj që duke ditur që duhet të dyja skuadra nuk duan të humbasin, nuk po jap një barazi. Po, gjithashtu një ndeshje interesante dhe ndërmjet Egnatias me Durrën në pankin dhe Partizanit kryesues që po të regon një rritje konstante javë pas jave me mënyrën se si po luan futbol. Por jo vetë me lojë edhe me klasifikim me të regon diçka tjilë. Partizani është një skuadër që ka më shumë stabilitet se skuadrat e tjera për momentin, pra ka gabuar më pak, është diçka shumë pozitive kjo për një skuadër futbolli kur gabon më pak se sa të tjera, sepse normalisht ndihet edhe renditja aty ku është. Egnatia është një skuadër që ka nduar trajnerin në kohët e fundit, pra ndeshjen e kaluar ishte Durrua në pankin, duke fituar një ndeshje kundra Kuksit, pra morali është i lartë, dhe do të shikojmë këtu një ndeshje jashtëzakonisht të luftuar dhe ndeshje të bukur mendoj, sepse vetë lojtarët do të kërkojnë të japin maksimumin, të bëjnë më të mirë në mundshme, pra lojtarët e Egnatias, për të arritur një pozitiv, për të vazhduar me një rezultat pozitiv. Ndërsa Partizani do të jetë ajo skuadër që do të kërkojë të fitojë, të mbajë ritmin e duhur për duke u munduar të shkëputet, duke ditur që Tirana dhe Kuksi ka një ndeshje direkte me njëra tjetër, po edhe ashtu Erzeni me Vllaznin. Pra do të kërkoj që të shfrytëzoj këtë moment që pozitiv që ka. Zoti Mezani, tani kemi dhe një panoramë më të qartë me atë se çfarë na ofruan ekipet shmbyllur faza e parë. Për ju personalisht, cila është skuadra që ju ka impresionuar me mënyrën se si ka luajtur futboll dhe ajo që ju ka zhgënjur më tepër? Partizani po luan një futbol të bukur, por Partizani jemi mësuar me këto skuadra, sepse Partizani, Tirana, Kuksi, Vllaznia kanë qenë aty. Më shumë po them, po ja jap një merit Bylisit, sepse po shikoj një skuadër që luan 90 minuta me një të mënyrë, me agresivitet, me ritëm të lartë, me vështirësi që vendos, me sulmet një pas njëshme, pra nuk përshkoj një skuadër në thonjëzat të pogër, por me një dëshirë shumë të madhe për të bërë mirë në këtë kampionat. Është ende erët për të bërë prognoza dhe për të dhënë përfundime me gjithatë duke parë performancat e lojtarëve në fushë. Ka ndonjë që sipas jush ka spikatur më tepër është ai lojtari që çdo skuadër do të donte ta kishte në gjirin e saj? Shiko, unë do të veçoja Xhixhin në këtë fazë të parë, edhe pse ndeshjen e kaluar Xhixha ishte në nënhije, sepse normalisht mbrojtësat e Erzenit e markuan mjaft mirë, nuk i lanë hapësira, por deri tani kjo Tiranë është rrequr nga Xhixha, pra ka qenë vendimtar në shumë ndeshje dhe ka bërë maksimumin e mundshëm që mund të bëjë një sulmues. Pra mendoj që çdo skuadër do të kërkonte një sulmues që shënon. Xhixha është një nga ata sulmueset që e njeh mjaft mirë portën, është një lojtar i shpejtë, është një nuanc i mirë i golit dhe pa diskutim që mendoj që çdo skuadër ose çdo trajner do ta donte ta kishte në skuadër. Zoti Mezani, në këtë fillim kampionati është mbyllur faza e parë, ka pasur ndeshje interesante, ka pasur volum loje, gola, por ajo që të bijen sy në fakt është mungesa e tifozve në stadium. Ju si e komentoni, përse ndodh mungesa e tifozve, është cilësia e lojës, orari që luhen ndeshjet? Shiko, mendoj që është dhe disi, ndoshta mund të jetë edhe orari disi, sepse normalisht njerëzit janë, ata njerëz që janë, kanë ngelur, do të thosha, janë edhe në punë, kështu që normalisht dhe mund të jetë kjo edhe një arsye orari. Nuk mendoj cilësia, sepse futbolli shqiptar sa vjen edhe më shumë po rritet, këtë vit kemi një brez të ri futbollistësh, dhe pa diskutim që duhet dhënë koha e duhur e tyre për të rritur dhe ata për të arritur majën e futbollit ose të kualitetit të tyre, dhe normalisht nuk mund të bëjt tjetër vërse tiftoj tifozat për të afruar afër skuadrave të tyre, se du ishte gjëja me mirë e mundshme, pra duhet jenë lojtari 12 ku doj që tjenë. Nuk duhet influencojnë absolutisht nga bisedat që bëjnë në për lokale, por duhet që të nëmbështesin skuadrën e tyre në të mirë apo në të keqë, në fitore apo në umbje. Kjo është vetëm një thirje që mund të bëjt, arsyen basandej janë shumë arsyet të tjera
që ka mungesa në stadion. E qartë, me gjitha të zotë me zanën, se bëjmë edhe një analizë duke parë edhe performansën e ekipeve shqiptare në Europë, tregojmë që kemi një zbritje, një rënje në krasim me sezonet e kaluara, kalonim pëture, me Kuksin, por sigurisht edhe me Skënderbeun që shkuam dyherë në fazën e grupeve. Pra kjo tregon që mungojnë edhe futbolistë mbdhenjë, kemi pasur më parë golashnues, Ali, Shkëmbi, lojtarë të mbdhenjë, paruar Sinanin, pra shumë emra të cilët kanë dhënë kontribut, duket sikur në këtë superiore mungojnë. Po, sigurisht kjo është e vërtet, është një analizë e drejtë ajo që keni bërë juve. Mungojnë, unë e theksova pak më parë, duhet është një presë i ri futbolistëve që po rritet, pra kemi shumë emra të rinj në futbollin shqiptar që po dalin në këto dy vite të fundit. Për atë arsye e theksova që do dhën kohë e dur për të arritur cilësitë e tyre të shprehin maksimalisht. Pa diskutim që dhe pandemia ka bërë punën e vet, pra ndoshta e ka ulur disi buxhetin e klubeve shqiptare që të cilat nuk mund të arrijnë dot që të sjellin në Shqipëri lojtar me shifra të mëdhaja. Kështu që janë disa efekte të këtyre dy viteve të fundit, të cilat e kanë bërë që në futbollin shqiptar të besohet më shumë cilësisë vendas ose cilësisë vendase dhe të jepet mundësia për të rritur, dhe pse jo shumë shpejt i shikojmë klubet edhe në nivele shumë të mira, ashtu si që ishim mësuar të shikoni, pra si që bëri Skënderbeu një ecurim mjaft të mirë, pse jo dhe klubet të tjera. Zotë Mezani, jemi në fund intervistës, dua t'ju pyes shkurtimisht, kur do të shohim Pankin? Shko, e kam theksuar dhe të tjera, jam gati në çdo moment, po pres me padurim, sepse normalisht futbolli është jeta ime, është puna ime dhe shpresoj sa më shpejt jetë e mundur që të filloj dhe të japë dhe unë kontributin tim dhe të rikthehem fushave të vlerëta. Mirë, zoti Mezani, ishte kënaqësi t'ju kemi në Sport Magazin. Kënaqësia ime, faleminderit për ftesën.